Pra, bine unë i sot ju marë pe i, pe i, pe i fshatit të Mramor. Oshë gjuna në shfarë i jetë bojnë ata njerës. Ata në alau shërbimin energetike kanë me kablo monofazët të ish Jugoslavis. Për shumë Mramor i oshë në liqe. Liqeni që furnizon komplet Prishtinën me ujë, ata s'kan ujë, s'kan kanalizim, s'kan infrastrukturë. Mos plasim, s'kan transport publik, është në burë kryetari aktual me transport publik, njerë në 6 orë shkon autobusi. Me thonë emën të së zbatu alo plani mobilitetit. Që është një pjesë shumë e bukur e Prishtinës, nuk jenë arsitime. Jashtë dore. Se cila ajo pjesë, me thonë, nëse e në pejmë ramorit, këthejsh dhe nga shtice, lokare, dera një hyrë qytetit, në Kolovizë, me thonë, ma shpejt vjen njeri pej Londre, drekon në kërë qytet këthejt në Londre se vjen autobusi. Ambulanta për shumë shkojnë një teknik kur të ka qef shkon, kur është donë nuk shkon, nuk dhjet asë kush në bikëshyrë, asë kush është kujdestarë. E mas plasin për qërë dhe situatë atyre se ato dhe me donë njën mëllë hujë për atë zonë. Zonë? Zërja Radinaj, avantajë ju ajnë dhe i kandidatëve tjere është që ju i një figure fuqeshme brenda partis, ose me thonë ma fuqeshmja, kështu që nëse boni kryetar, krejt vendimet, nuk kanë me konë të ndikume prej partis ose grupeve brenda partis. Po është edhe kandidem shumë i guxëmshëm, për arsye se dihet që paka shumë favorit në Prishtinë janë dy partit matë muaja, Lëvizja Vendosja dhe LDK-ja. A mund nga të regut paka shumë për programin e ju i qka e kene, po a mundim nga të regu arsye në kryesore që i keni hy këti kandidime për kryeqytetin? Arsye kryesore është se unë jetoj këtu, edhe jetoj tash e sa vite. Arsye kryesore është se pejme në gjesit balafaqohë me të njëtin problem. Pastaj mendoj që unë më i mëllon shumë a shumë në përgjësin, në krye qytet, unë si deputet mendoj që në asë një rast votimi nuk jam pishma nëse kom votu për ose kondër, e kom dëshmu që nuk bi ndikem të asë një grupacioni, asë vetë partijës, asë vetë ekzekutivit, asë presidencës, asë kujdo, asë diplomacisë, se kanë do dhe raste që në kanë kërku në indim të letë. Mendoj që muj me e në rusë të atë në shfarë është, edhe ajo nuk diskutohet që mund në dikush me arë më më ma që ka të derën. Vëndshëm, ajo që i takon qytetarë në bazë ligjit, ajo nuk kam ju më hu. Edhe unë mendoj që këtu mësë shumë të jenë ka jekin qytetarë, nuk jenë ka jekin shumë grupet e interesit, sepse ato jenë shumë për gdhelën edhe shumë privilegjumë, po është një kategori shumë e madhe, është një stanë që nuk ishe të mirat e krye qytetit. Po për kundra, zhe dhe me thonë në shien dëshkimi, nëse flasim, i kom statistikat, përsham, ne i kemi vetëm 8 qerdhe publike në krye qytetit, i kemi 38 private. Të linë fi dëshimi që është një konflikt në shtu në palve, në thonë, pëse me edhe qëfar kosto shkanë, nëse kemi pas suficit për qdo vjetë 50 milion, 60 milion, qëfar arsitimi është që ne nuk i kemi. Si dhe në kanë mohu në fatë? Paktën 50-50 ishte, dhe më thonë, se nuk po thamë, hajde dhe unë e di se na jemi në demokraci e pluralizme, duhet shumë me u zhvillu bizneset edhe jemi jetarmi për kra. Po kur vlasim për qerdhe, nuk ka justifikim 38 qerdhe private e vetëm 8. Edhe vetëm një është partneritet publiko-privat. Ose përshamë, jënë bo 4 vite,